Përshëndetje për të gjithë, mirë se erdhët në podcastin Nga Zero, podcast ky që si për qëllim ka informimin e gjeneratave të reja për rrugtimin e musafirëve të përzgjedhur të cilët po i ftojmë për të treguar nga zera e tyre. Sot kam një musafir mjaft special, të cilin kam pasur jashtëzakonisht problem derisa e kam bindur të jetë pjesë e podcastit, por megjithatë e gjetëm një kompromis. Është musafir të cilin e njoh nga viti 1985, me të cilin e kemi ndarë një bank gjatë shkollimit fillor, për tu bashkuar prapë në studimet universitare si cimer. Kështu që kam kënaqësinë t'ja u prezantoj vllaun tim, doktor Edon Kabashin. Mirë se erdhe, doktor. Mirë se gjej, faleminderit shumë për prezantimin kaq të veçantë. Po, jam doktor Edon Kabashi, faleminderit për ftesën, kam marrë me kënaqësi, jam i nderuar të jem këtu në një podcast i cili për nga fush veprimtaria vet po duket mjaft special. Besoj që i ka mungu Suarejkës një podcast i tillë, sikur nga ekipi juaj realizues, po ashtu edhe nga musafirët e shumë që kishit këtu, kështu që faleminderit dhe ju uroj shumë suksese, jo vetëm juve, po jo vetëm ty, por edhe të gjithë stafin realizues, dhe uroj që ky podcast të jetë gjatë dhe të arrijë qëllimet e veta që ka. Faleminderit shumë për këto fjali. Për një audiencë e cila nuk njeh, kush është Edon Kabashi jashtë Mantilbardhit? Po, para prezantimit profesional, unë jam Edon Kabashi, i lindur në vitin 1985 në Suarejk. Për te i karrierës, jam baba krenar i 3 fëmijëve të mi, vajzës time e Marës 10 vjeçare, Ermalit 6 vjeçar dhe Bamirit 3 vjeçar, me të cilët bashkë me bashkëshortën time, doktoreshën Albana, e kemi ndërtuar një familje ku besoj që funksionojmë secili së bashku si ekip, secili i ka të ndara të rolet e vete, për shkak se jam i mendimit që të gjitha sukseset, njëjtë sikur edhe sakrificat i atribuohen bazës e cila është familje, andaj ja dedikoj të gjitha sukseset e mia familjes bazës, pa të cilën nuk mund të jemi këtu ku jemi. Po. Bone një prezantim shkurt edhe të familjes. Fokusi i bashkëbisedimit normal që do të jetë pjesa e ngritjes në karrierë në Gjermani, pjesa e cilën do ta elaboroj më vonë, por megjithatë deri dalmit e ajo pjesë, po kam dëshirë mu ndal pak në për disa etapa që kanë qenë jashtëzakonisht të rëndësishme për ngritjen tonë në karrierë. Pjesa e fëmijërisë, si ka qenë të fillu nga shkollimi fillor, çka kujtojnë nga ajo periudhë që ka qenë, po besoj e jashtëzakonshme? Si të çdo fëmijë tjetër, prindët janë ata të cilët janë motivuesit kryesor, këshilluesit kryesor, mësuesit e parë. Kështu ishte edhe me ne. Babi ishte motivuesi kryesor i yni, mësuesi jon i parë, edhe pastaj normalisht që ndikoi në zhvillimin ton, si në ndërtimin e mëvonshëm. Shkolla fillore përfundova në shkollën fillore 7 Marsi në Suarejk, në atë kohë një shkollë elitare, gjenerat shumë e mirë, mbaj mend, nga ajo kohë ku merrnim pjesë në shumë kuize, nga lëndët eksakte në fizik, matematik, po edhe në recitime në nivel komunal, në nivel rajonal, edhe kam shumë kujtime të mira si fëmijë. Paralelisht me këtë, ishim aktiv edhe në sport, në futboll për juniorët e Ballkanit, ku së bashku ishim pjesë e juniorëve të Ballkanit deri në moshën U15.
Kjo ishte shkolla fillore, në pikat shkurta, ndaj kujtime të mira. Vërtet ka qenë një gjenerat shumë e mirë edhe kemi qenë një klasë e jashtëzakonshme të cilët shumica për tyre janë edhe shumë të suksesshëm në karrierë. Edhe pjesa e balkonit kemi qenë pjesë e klubit në një kohë para luftës, një kohë jashtëzakonisht vështirë. Mandej te pjesa e shkollimit mesëm, ti pa të vazhdu te pjesa e mjekësisë përgjithshme. Po, ishte vitin 1999, më njerë pas luftës, kohë e cila simbolizon të një fillim të ri për të gjithë ne, u kthyem në objekte shkollore, si gjenerata e para e cila kishte përtej asaj që të arrinte, domethënë të ishte e fokusuar të arrijë suksese, kishim edhe si një mision se u kthyem në objekte shkollore si gjenerata e parë në shkollën e mesme të mjekësisë në Prizren, vitin 1999 deri në 2003. Edhe atje ishte shkollë regionale për kohën besoj e mirë me profesor të asaj kohë eminent, me të cilët sikur se të shkolla fillore ashtu edhe shkollës mesme kam respektin më të lartë dhe ndaj po ashtu kujtime të mira. Ishim prej atëherë të përgatitur që donim mantilin e bardhë, shfrytëzonim ato pushimet verore që të shkonim në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Suarek, të bënim ato hapat e parë praktik, të mësoheshim se si janë ato hapat e parë të bazike të profesionit të teknikut medicinal. Ja, kështu ishte ajo kohë e gjitha me nostalgji, me kujtime pozitive, me respekt dhe me kolegë të shumët, me të cilët ndaj edhe sot kam kontakte të shumëta dhe Mirë. kështu. Mirë shumë. Pas një orientimi të hershëm që përmende në fushën e mjekësisë, ke vazhduar edhe pjesën e studime universitare. Qysh ka qenë fillimi te pjesa e universitetit, cilat kanë qenë ato me cilat jeni ballafaqu si gjenerata e parë mas luftës që kemi fillu në shkollat mesme, sa keni mujt me u përgatit për studime, të e ditë që ke pas zgjedhur mjekësinë nga shkollimi i mesëm. Po mendoj që kjo orientimi i hershëm që në shkollë të mesme më ka ndihmuar pastaj edhe në karrierën e mëhershme, sepse ne ishim veç të mësuar se si është të jesh mjek, si është personaliteti i mjekut, si duhet të jetë ajo edukata mjekësore, qasja ndaj pacientit, qasja ndaj familjarëve etj. Me të gjitha ato sfidat dhe sukseset që i ka ky profesion joni human dhe i shenjtë. Po, fakulteti i mjekësisë në Prishtinë, 6 vjeçar, fakultet voluminoz me rreth 70 provime, kolegë të shumët, konkurrencë e fortë, por që mësuam shumë, kishim asistent edhe profesor shumë të përgatitur, nga të cilët patëm fatin që të marrim një bazë të gjerë të njohurive, të përgatitjeve, të shkallësive, sikur nga aspekti teorik, po më vonë edhe nga i praktik, të cilat ishin si bazë për më vonë edhe gjatë specializimit, edhe gjatë kohës, edhe sot kur e ushtrojmë këtë profesion, i kemi pas shembuj se çfarë rrugë duhet të ndjekim nëse duam që të jemi të suksesshëm. Gjatë fakultetit, përveç e pata edhe një gjatë vitit të 4 të studimeve, në pushimet verore, aplikova për një program që atëherë ishte në vitet e para që realizohej, work and travel në Amerikë, në Boston, isha për afërsisht 3 muaj e gjys, dhe përveç asaj e shfrytëzova si vizitë që të jem si student vizitor në disa nga klinikat në Boston, dhe aty e pash nga afër se si është një sistem shëndetësor ndryshe nga ky që ishim mësuar ne, dhe besoj që ai kontakti i parë me atë sistemin shëndetësor amerikan prekje nga afër ishte për mua si një sinjal i parë që për një rrugë për një ëndër të mëvonshme ndoshta gjatë karrierës që e kisha parë nga afër, e kisha përjetuar nga afër, e kisha prekur nga afër, dhe që më vonë më shërbeu jo vetëm
si për përpjekje, si me thonë, profesionale, mirë po edhe njerëzore, edhe e kuptova jetën amerikane dhe e kisha një pikpamje më ndryshe nga ai moment që e kisha veçuar po. Po mendon që kjo ka lidh në të aspektin edhe profesional, po edhe me mjekësinë për një perspektive tjetër. Tu e ditë që ke qenë vizitor për disa klinika, a ka qenë shumë dallimet mëdha në atë kohë mes asaj që e keni mësuar këto edhe pjesës që e ke vizituar, po Kanë qenë dallimet mëdha, ka pas edhe mundësi që të mbetej atje, mirë por megjithatë isha i fokusuar që të kthehem me çdo kusht të përfundoj fakultetin, edhe 2 vitet e fundit, edhe kur e përfundova, pastaj ishte ajo dilema te unë që Amerika apo Gjermania si opsione, për shkak se pas diplomimit erdha në QKMF-SUARE, punova për 9 muaj, edhe pasi që i kisha përjetuar ato përvoja jashtë vendit, isha i fokusuar që të dal nga ajo komfort zona dhe doja që të profilizohesha, që të marrë specializimin në ëndra e madhe ishte Amerika, mirë po ishte ajo koha e viteve 2011, 2012, 2013, ku shumë nga kolegët tanë po delnin në Gjermani dhe e pash Gjermaninë si opsionin më të prekshëm, më të afërt, për shkak se shumë nga kolegët tanë që ishin 1, 2, 3 gjenerata para nesh, veç që e kishin filluar. Kanë fillu me. Po i shkëmbenim kontaktet dhe e shifshim në atë periudhë si një rrugë më realizueshme, më e kapshme edhe më e afërt me Kosovën gjeografikisht. Te kjo pjesë pas përfundimit të fakultetit, një fakulteti mjaft voluminos, që edhe e thoe, e ke pas një periudhë që e angazhu edhe në QKMF si vullnetar, qysh ka qenë kjo periudhë kur ke filluar që ke punën si mjek i përgjithshëm, cilat kanë qenë ato ditët e para? Para se me dalë të pjesa e Gjermanisë. Po. Aty u përballa në mënyrë të drejtë për drejtë me sistemin tonë shëndetësor, me pacientët, kishte punë shumë, angazhim shumë, vullnet të madh, por që ishte, besoj, një periudhë ku ndoshta që ndikoi te ne që të merrnim vendimin të dilnim në Gjermani si unë me plot tjerë kolegë që të atyre gjeneratave, ishte ajo pamundësia për të filluar këto specializimin nga Ministria e Shëndetësisë asaj kohe, flas vitet 2011-2013, ishte një afërsisht 4-5 vite blokadë, afërsisht, mund të gaboj, që nuk ndaheshin specializime dhe donim që mos të humbnim kohë, donim që të kualifikoheshim tutje, kishim ëndra të mëdha edhe besoj që ajo ishte momentumi. Duke u nisur nga ky aspekt, fillova që nga atëherë të mësoj gjuhën gjermane në një kurs intenziv në Prishtinë për 10 muaj të APPK-ja, atëherë organizoi në Prishtinë agencioni për krajin e punësimit në Kosovë dhe kam ndjek kursin 10 muajor intenziv të përditshëm dhe besoj që ajo ishte që bëri ndryshimin në marrjen e vendimit për mua dhe që mund të them edhe më ndryshoj pastaj jetën profesionale. Te kjo pjesë pas përfundimit të kursit, që ka qenë kurs voluminos që shpo ka thu, cilat kanë qenë mandej ato procedurat e aplikimit, intervistat e para që i ke majt për publikun, besoj që janë interesante për atë kohë, sidomos ke qenë ndër të parë që e ke arrit, në për çka ke kalu për intervistës parë, 2 vizitës që e ke realizu atje, para se me dalë të pjesa, kur veç ke fillu punën edhe në Gjermani. Po flasim për vitet e 2012-2013, besoj tani është kjo një rrugë shumë më e lehtë, atëherë ishte më e vështirë paksa. Pas përfundimit të kursit, ishin mundësitë që të shkonim dhe të vizitonim disa klinika, 2-3 opsione dhe na u mundësua në atë kohë që të kishim disa intervista për pranimin e punë dhe fillimin në specializim. Dihet se sistemi gjerman e sheh punën dhe specializimin paralelisht, jo të ndarë nga tjetra, dhe aty vendosa për një klinik me
specializimin e parë në Gjermani, I cili ishte mjekësia interne, 5 vjeçar. Para se të fillohet me specializimin, ndoshta po flas pak edhe për sistemin pastaj të shkollimit specialistik se si është I organizuar në Gjermani, ka mundësi, besoj që kolegëve ju interesojnë këtë temë. Para se të fillohet me specializimin, është një provim I ashtu quajtur I barazvlefshmërisë, nëse e përkthejmë në gjuhën shqipe, ose I aprobacionit gjerman. Ajo është si provim I licencës ku me ligje është domethënë specializant I ri, mjeku I ri, duhet që brenda 2 viteve ta përfundoj atë provim. Me përfundimin e këtij provimi, pastaj fiton të drejtën që të fillosh specializimin. Ashtu ishte edhe në rastin tim. Specializimin e parë, si thash, fillova në mjekësi interne për 5 vite, një specializim shumë kualitativ, shumë voluminoz, me raste të cilat na kalitën më vonë si klinicist, si mjek dhe me shumë kujdestari, me shumë mund, me shumë sakrificë, ka pas raste kur gjatë një jave, gjatë 7 ditësh, na duhej të mbanim 4 kujdestari 24 orë çdo të dytën ditë. Mirë po, besoj që fokusi, qëndrueshmëria dhe ai qëllimi për të cilin kishim shkuar ishin shumë më të mëdha se sa të gjitha sfidat tjera përcjellëse paralele, sepse mos harrojmë, kjo është një sakrificë e familjes, është një sakrificë jo vetëm e individit, por një familje e tërë duhet të përshtatet për më tepër që në rastin tim ne ishim të dytë mjek specialistë edhe unë dhe shoqja, kështu që ishte edhe më e vështirë. Edhe më e vështirë. E mirë, shumë do të pjesa kur veç ke fillu punën, edhe më njerë ke fillu specializimin, qysh ka qenë kjo periudhë për një student mjekësist, cili ka diplomur në Kosovë, a ka qenë vështirë pjesa e integrimit mas pare edhe në një shtet jashtëzakonisht madh si Gjermania, me një gjuhë tjetër, me një kulturë tjetër, por edhe te pjesa profesionale, a kanë qenë ata shumë të avancuar se na, apo qysh u kon kjo periudha edhe veç kur ke filluar specializimin edhe punën njëkohësisht qysh tu ka du ky dallimin mes këtujt edhe atij. Sfidat më të mëdha I kemi në gjuhë edhe në integrimin pak a shumë kulturor, për shkak se është popull tjetër me kulturë tjetër. Këto sfida I kisha unë. Para se të dalte sfidat, unë them me plot bindje nga aspekti profesional, kolegët e mi nga Kosova sot dominojnë në spitalet gjermane dhe nuk mund të gjesh sot një spital në Gjermani që nuk ka një mjek specialist ose udhëheqës reparti, në shumë raste edhe në role shumë të rëndësishme në shumë nga klinikat gjermane. Kështu që besoj përmes kësaj duhet të them që nga aspekti profesional jemi shumë të përgatitur, jam shumë krenar me të gjithë kolegët e mi, sikur në Kosovë, ashtu edhe ata në Gjermani. Jemi shumë mirë të përgatitur nga fakulteti, jemi mjek shumë të mirë. Dallimi, besoj unë, është të sistemi shëndetësor këtu dhe sistemi shëndetësor atje, që nuk varet personalisht nga mjeku, pa nga faktorët tjere. Faktorët tjere. Mirë, të pjesa specializimit, qysh ka qenë kjo periudha atje, cilat kanë qenë ato me cilat jeni ballafaqu gjatë periudhës si specializant, se njëkohësisht ke punu edhe si mjek, qysh e përshkruan këtë pjesë që ka qenë jashtëzakonisht e rëndësishme në aspektin profesional? Po, sfida e parë, si e tham, ishte sfida e gjuhës. Pacientët flasin në Gjermani dialekte të ndryshme, është vështirë t'i kuptosh për më tepër kur ata janë të semur. Pastaj sfida në integrimin e sistemit shëndetësor, rolin, hierarkin, kuptimin e funksionimit të secilit institucion, ndarjen e hierarkisë që në Gjermani është shumë e theksuar. Këto ishin ato sfidat e para. Mirë po, unë sistemin e punës atje nuk e shihja si sfidë ose si përjashtim, mirë po e shihja si një sistem në të cilin më duhej që të transformohesha, më duhej që të përmirësohesha. Sepse e pash e vrejta që të jesh I mirë nuk mjafton, duhet të jesh super I mirë, duhet të jesh I shkëlqyeshëm. Në
sikur në aspektin profesional, po ashtu edhe në aspektin njerëzor, në aspektin e qasjes ndaj pacientit, komunikimit, etj. Mirë po ato me kalimin e çdo ditë pune, me kalimin e çdo jave, me kalimin e çdo muaji, shkonte duke u mësuar. Kjo ishte një periudhë e kualifikimit të ngadalshëm, të vazhdueshëm, afatgjatë. Më duhej, e dija se më duhej shumë kondicion dhe qëndrueshmëri. Por mbi të gjitha isha i fokusuar, besoj unë, fokusin e kisha të qartë dhe të gjitha sfidat paralele i shifja vetëm si pengesa të vogla, por që nuk mund të më hupin dot fokusin asnjëherë. Mirë. Qysh ka qenë pjesa e pranimit atje kur ke shku te spitali cilën ke specializu, atë kanë prit mirë, a ka pas ndonjë dallim që s'ke qenë me nacionalitet gjerman, a ka pas këti lloj dallime, edhe pjesa tjetër është te specializimi, sa ke qenë specializant, a të kanë ofru mundësi që me qenë taman pjesë e lëndëve klinike, taman pjesë e sallave të operacionit, se shpesh herë thuhet që këtu është pak e cenzuruar kjo pjesë, po besu ta di pjesa atje qysh kanë trajtu. Ka vështirësi të lehta, ka dallime të lehta. Mirë po ato nuk u kisha dhënë atë vlerën e madhe në qëllim me fokusin. Pastaj këto gjëra tjera janë individuale. Nëse je i motivuar dhe nëse do që të arrish qëllimin tënd, atëherë nuk ka pengesë të ndalë, të gjitha pengesat ishe vetëm si sfida të vogla drejt qëllimit të madh, drejt rrugës madhe. Ashtu besoj që ishte në rastin tim, mos bëhem tash edhe në rastin e shumë kolegëve tjerë, ku të fokusuar dhe me atë qëllimin e madh që i kishim që të arrinim profesion, nuk i shifnim këto sfida Pengesat e vogla. Si pengesa, i shifnim vetëm si fazë kalimtare drejt të arritjes së qëllimeve. Integrimi është proces i cili do kohën e vet, do durimin e vet, muajt dhe vitet e veta, mirë po njeriu integrohet, mësohet me sistemin e ri dhe ecë përpara. Mirë. Te pjesa pasi veç e ke përfundu specializimin, qysh ka qenë kjo periudhë, a ke fillu me pas ma shumë përgjegjësi në vendin ku ke punu, me çka i ballafaqu mandej masi veç e ke marrë titullin atje? Kjo ka të bëjë edhe me atë sistemin e hierarkive që janë të organizuara si organigram në Gjermani. Ndoshta për kolegët është kjo pjesë më e rëndësishme. Për t'i përkthyr disa nga termet, për shkak se po përballemi sot gjithnjë më shumë me këto terme, specializant në gjuhën shqipe, do të thotë në gjuhën gjermane e quajnë Assistenzarzt. Specializant 5 vite e përfundova këtë specializimin e partë të mjekësisë interne, mora titullin Facharzt. Facharzt do të thotë specialist. Pastaj kam vazhduar me specializimin e dytë, subspecializimin nga kardiologjia, 3 vjeçar, do të thotë e para 5 vjeçar, përfundon me një provim, e dyta prapë 3 vjeçar, përfundon me provimin e dytë, dhe pastaj me një kualifikim shtesë si eksperti hipertenziologjisë, hipertensionit. Në Heidelberg është qendra DHL e quajtur, do të thotë Deutsche Hochdruckliga, do të thotë ku kryhet ky trajnim i specifikuar, dhe normalisht që me ngritjen e përgjegjësive, me kalimin e kohës, me arritjen e objektivave të radhës, me marrjen e titujve të radhës, pastaj njeriu profesionisti fillon dhe ngritet ngadalë në ato shkallët e organigramit, në ato shkallët e hierarkisë, dhe i kam kaluar pastaj të gjitha këto tituj me radhë, në fillim si Assistenzarzt specializant, pastaj si Facharzt specialist, Oberarzt, kryemjek, dhe tani, nga viti 2024, si 39 vjeçar, kam marrë titullin Chef Arzt, që është titulli më i lartë në hierarkinë e mjekësisë gjermane, dhe udhëheq me një klinik me kapacitet prej 250 shtretër, ku jemi pjesë e një heart team, e një sistem, në gjermanisht quhen Herzzentrum, do të thotë në qendra e zemrës, ku normalisht bashkëpunojnë 2-3 klinika, secila ka atë rolin e vet,
në përkujdesjen, në parandalimin, në diagnostifikimin dhe trajtimin sa më të mirë të mundshëm dhe në mjekësinë e aktualizuar në bazë të guidelinesave ose light linjen, si quhen në gjuhën gjermane, të aktualizuara të shoqatave përkatëse. Okej. Tu e pas parasysh edhe vetë që sqarove këtë pjesën e ngritjes akademike, cila do në edhe kohë edhe për kushtim të jashtëzakonshëm edhe arritje të rezultateve. Tash te pjesa kur veç e ke marrë titullin si një 39 vjeçar, cilat janë tash këto sfidat me cilat po ballafaqohesh, cila është një rutinë e jotja tash nëse e krahason me pjesën kur ke shku, a ka dallime të mëdha, po ç'është është kjo ndryshim tash edhe për ty që e ke kalu gjitha fazat në fat rekord. Nëse kthehemi edhe një herë te viti 1999, fillimi i shkollës së mesme të mjekësisë deri në vitin 2024 kur e arrita këtë gradën e më të lartë që diskutuam në hierarkinë e mjekësisë gjermane, ishte një investim kohor 25 vjeçar, dhe kur e kthen kohën mbrapa e sheh që ka qenë një investim i jetës, mund të thuhet. Tani, po të kthehemi në aktualitet, sot drejtoj klinikën CCK, internistike, kardiologjike, raste nga më të ndryshme të pacientë nga gjithë bota. Jam i nderuar që gjendem sot në një pozitë të tillë, i privilegjuar, mirë po natyrisht se edhe përgjegjësia është shumë e madhe karshi pacientit në rend të parë, familjarëve dhe në mënyrë që të ofrojmë ato shërbimet më të mira të mundshme dhe të aktualizuara. Do të thotë bëjmë maksimumin vetëm në të mirë të pacientit. Okej. Cila sa i përket pjesës trajtimit të zemrës, cilat janë ato faktorët kryesor që ndikojnë që zemra të ketë probleme të ndryshme, ose ma mirë me thonë, si duhet t'i parandaloj një pacient ose një i moshuar që t'i evitoj sulmet e ndryshme që i ka, ose anomalitë e ndryshme që janë aktuale. Po, sëmundjet kardiovaskulare, pra sëmundjet e zemrës dhe të sistemit të enëve të gjakut, janë vrasësi numër 1 do të thotë i njerëzimit në botë, dihet në bazë të gjitha klasifikimeve. Sot, nëse flasim për preventiven, atëherë ndahen në preventiv primare dhe sekondare, që t'i kuptojmë pak si terminologji, për shkak se qëllimi është përfitimi i pacientëve nga kjo dhe i kolegëve të ri, pse jo. Preventiva primare është kur akoma nuk ka ndodhur një sulm, akoma pacienti nuk ka pas një infarkt, nuk ka pas një sulm në tru, nuk ka pas një sulm në zemër, do të thotë primare. Ndërsa sekondare është pasi që ka ndodhur një sulm në tru, pasi që ka ndodhur një infarkt e tjerë e tjerë. Te preventiva primare, nëse i referohemi këtyre light linjeve, këtyre guidelinesave aktuale të European Society of Cardiology, ESC, atëherë është një sistem score sistemi, quhet score 2, ku secili njeri sot mund të llogarisë score 2-shin e vet për të parë se ku gjendet me faktorët e rrezikut. Faktorët e rrezikut janë mosha, sa më vjetër aq më rrezikshme, pastaj duhani, pastaj tensioni, hipertensioni arterial, diabeti e shumë faktorë tjerë. Madje në kohën e fundit po hulumtohen edhe faktorët e ri të rrezikut, siç janë për shembull ambientet me pluhur, zhurma shumë e madhe, si dhe ajo që quhet higjiena e gjumit, po studiohet gjithmonë më shumë edhe mjekësia e gjumit dhe një gjumë i mirë, do të thotë i mjaftueshëm 7 deri në 9 orë, si dhe gjithmonë në orar të njëjtë, ka ul rrezikun kardiovaskular. Pastaj të dislipidemit,
që ka qenë shumë e diskutuar kjo temë dhe është gjithmonë në diskutimet e sipër se cilat janë ato yndyrnat e këqija, cilat janë yndyrnat e mira, po flasim tash për pacientët më shumë për popullatën. Atëherë, hulumtimet e fundit me të vërtet po tregojnë që edhe të këto të ashtu quajturat yndyrnat e mira, edhe të ashtu quajturat yndyrnat e këqija nuk është gjithçka paushale, mirë po hulumtojnë subtipet e reja, edhe të LDL-it, edhe të HDL-it ka, do të thotë, gjithnjë më shumë, po zbulohen, do të thotë, këto rreziqe gjithmonë më shumë, po mundohet që të optimizohet ky menaxhimi i faktorëve të rrezikut. Mos harrojmë, pastaj është mbi pesha, adepoziteti, pasiviteti fizik, qëndrimi shumë ulur, ose moslëvizshmëria. Këto janë të gjitha faktorë të cilat hyjnë të kjo, të dyja, të profilaksa primare dhe sekondare. Dhe punohet shumë që ky menaxhimi i faktorëve të rrezikut të bëhet në mënyrën më të mirë të mundshme. Mirë. Te pjesa e pacientëve që përmende, ju pasi të kryen intervenimet, do e ditë që kjo pjesa pas operative është jashtëzakonisht e rëndësishme. Cilat janë ato këshillat kryesore që ja jepni pacient cilët i trajtoni në klinikë aty, edhe a janë të ndëgjueshëm pacient gjerman apo janë pak si në dilema si këtu që mendojmë kanjëherë që dim pak më shumë se mjekët. E para është secilin pacient mundohemi në maksimum që ta trajtojmë në mënyrë me qasje të individualizuar, mirë po në mënyrë multimodale. Çka do të thotë kjo multimodale? Pra shohim secilin pacient si një individ se çka mund të përmirësojmë. A e ka problemin e mbipeshës, obezitetit, apo të tensionit, hipertensionit arterial, diabetit, dislipidemit, pasiviteti fizik e tjera. Të secila nga këto parametra pastaj mundohet të intervenohet. Së pari është përmirësimi i stilit të jetesës, duke intervenuar tek këto që i cekëm më herët, pastaj vijnë edhe trajtimet me ilaçe, pastaj trajtimet me kardiologji interventes, ashtu edhe me kirurgji të zemrës. Dhe pastaj ky pacient është pjesë e një sistemi të tërë ku pas kalimit të një sulmi të zemrës, të një infarkti në zemër për shembull, pastaj shkon në një fazë rehabilitimi dhe pastaj mbetet i lidhur me një ordinancë kardiologjike përkatëse që është për vendbanimin e tij dhe ka kontrolle të rregullta rutinore te kardiologu çdo 6 muaj, çdo një vit në bazë të sipas rastit që e ka, ku vazhdohet me optimimin e sa më të mirë të mundshëm të gjitha faktorëve të rrezikut një nga një. Çka do të kisha thënë ndoshta si këshilla për pacientët tonë këtu, se po pretendojmë që të japim këshilla sa më konkrete, sa më të kapshme për pacientët tonë. Për shembull, nëse marrim nga sistemi gjerman, ka shumë ekipe futbolli të qytetit, të cilat u amundsojnë edhe qytetarëve, jo vetëm profesionistëve futbollistëve në këtë rast, shfrytëzimin e stadiumit për termine që të dalin shembull, po e marrim si shembull shok, koleg, 10-15 koleg, që janë të moshës 50, 55, 60 vjeçare, formojnë ekipe, dalin për kohë të lirë, ajo do të ishte një herë në javë, 2 herë në javë, si një motivim në fushën e futbollit. Ose në sallën e sporteve 13 qershori të shiqohet për termine të lira dhe të vetë organizohen grupe shokësh, grupe të moshuarish të çdo lloj moshe dhe të dalin të shfrytëzojnë ato salla në të mirë të qytetarëve. Tjenë tonkuos aktive, domethënë se thonë që pjesa e mos lëvizshmërisë dhe mos aktiviteteve shkakton plot. Pasiviteti fizik, qëndrimi ulur sot konsiderohet i barazleshëm me duanpirjen. Kështu që nëse japim edhe disa këshilla të tjera, besoj që sa më shumë këshilla as më shumë do të përfitonin qytetarët dhe pacientët tanë, atëherë shkohet sot në tavolinat e larta, do të thotë që mos qëndrohet fare ulur, mos të ketë karrika aty afër, do të thotë eliminohet kjo qëndrimi ulur e para, e dyta, ecja
ecja, është sporti i jetës, hikingu, dhe nëse marrim shembull se dikush thotë sa duhet të ecë ajo, kjo në bazë të këtyre rekomandimeve të shoqatave përkatëse, rekomandohet që të ecet 10-12 hapa, minimumi 8 hapa, mirë po gjatësia e hapit është e ndryshme te personat të ndryshëm, atëherë 6 deri në 7 kilometra do të ishte ai caku ditor i ecjes dhe këtyre tjera aktiviteteve sportive të cilat i cekëm me shfrytëzimin e objekteve të mrekullueshme sportive që i kemi në të mirë të qytetarëve. Okej. Tu e ditë që me plot kolegë që i ki këtu ki raportet jashtëzakonisht mira, takohemi shpesh edhe mund bjen, edhe diskutoni plot tema të ndryshme. Ku e sheh shëndetësinë kosovare sot karshi asaj gjermane? A kemi rrit pak cilësinë apo jemi ende larg qendrit aty ku e meritojmë ose ku duhet? Kam kontakte me shumë kolegë, kardiolog, kardiokirurg në QKU, si edhe në të gjitha spitalet rajonale, ne jemi shumë mirë mes vetit të gjithë kolegët, kemi marrëdhënie me shumicën të shkëlqyeshme, janë kolegë ekscelent, janë të shkëlqyeshëm, të gjithë më bën qefi, jam shumë krenar për kolegët e mi, të cilët po ndjekin në mënyrë individuale, private, rrugën drejt kualifikimeve tutje, sikur se brenda është edhe jashtë, pjesëmarrja nëpër kongrese, konferenca, këto janë hapi i madh drejt përparimit të gjithëve. Ne të gjithë duhet të mësojmë të rjetën. Ky është një profesion ku je nxënës të rjetën. Nuk ka fond, nuk ka kufi. Shpesh e themi mes kolegëve, sky is the limit, do të thotë që qielli është kufiri, nuk ka kufi, mjekësia nuk ndalet kurrë, njohuri të reja nuk ndalen kurrë, kështu që jam shumë i kënaqur me kolegët e mi, jam shumë krenar me kolegët e mi në aspektin e atyre qëllimeve, standardeve që po i arrisin vetë si individ. Ndërsa po mendoj që sistemi shtetëror pak qalon, mirë po sërë që vi në Kosovë, e vrej që ka përmirësime të dukshme gjithandej, sikur në infrastrukturë, po ashtu edhe në profesionalizëm. Të gjithë po përmirësohemi, të gjithë duam të bëhemi më të mirë, të gjithë po ecim bashkë përpara për ditë më mirë. Po thu që ka dallime pozitive, se na që po jemi këtu nështë pak ma vështirë, po kemi dallu, po? Ka dallime shumë pozitive, ka përmirësime shumë në të gjitha aspektet, jam në kontakte të vazhdueshme dhe trajtimet që bëhen sot në Kosovë janë paralele, shumë të praafërta me ato që bëhen në vendet evropiane dhe në Gjermani, Zvicër, Austri, për shkak se jemi në kontakte të rregullta, kështu që e them me bindje të plotë. Okej. Mirë, të pjesa e spitalit ku punon, cilat janë bashkëpunimet që i keni me spitalet tjera si motra që janë Gjermani, a ekziston ky bashkëpunim, ndarja përvojave të ndryshme mes mjekëve, mes pacientëve, po flas për Gjermani edhe e ndihmon kjo një mjek që të jetë sa më koherent? Në Gjermani është organizimi i tillë që hierarkia është më e ndarë dhe ka qendra të specializuara të cilat merren për shembull me disa nga trajtimet që janë shumë të veçanta, shumë të specializuara. Dhe pastaj është ajo që disa nga qendrat që janë më të përgjithshme si spitale rajonale ose QKU, mirë po nuk e kanë atë specialitetin e caktuar për një çfarë do qoftë intervenimi, ai nëse e marrim shembull për TAVI është si një, ky shkon informacion më shumë për mjekët e rinj, ku valvula aortale zëvendësohet përmes transfemoral, përmes transarterial, atëherë ato janë disa TAVI centrum i quajnë, janë qendër për TAVI, ose për sëmundje tjera valvulare, ose ka qendra tjera që janë ekspert të lipidologjisë, ose që janë ekspert vetëm të diabetologjisë. Dhe në rastet kur janë shumë të komplikuara si pacient, kur kardiologu i përgjithshëm, kur kardiologu që është në një spital rajonal, kur kardiologu që është në një sistem të krahasueshëm me QKU-n tonë, dhe është një rast i rrallë që nuk po ja del dot përtej trajtimit të shkëlqyeshëm, atëherë kërkohet ndihma, mendimi i dytë edhe nga këto qendra, ku janë
përjetimet e mia, përvojat e mia janë shumë bashkëpunuese me komunikim të shkëlqyeshëm me të gjitha atë pjesën e asaj hard theme që e thash mirë, po edhe për drejtime tjera, sepse njeriu është një kompleks i gjërë, nuk ka të bëjë vetëm me kardiologjinë në këtë rast, mirë, po janë pacienti kronik internistik është edhe nga i përfshirë njëkohësisht fatkeqësisht nga shumë sëmundje tjera përcjellëse. Okej. Tu e ditë që plot bashkëdhetarëve tonë edhe plot njerëzve që nështë si ki taku asnjëherë, ju jep shpesh sugjerime edhe ju shkruan edhe ju jep falas plot konsultime edhe ju ndihmon shumë në aspektin shëndetësor. Po du me të pyet, ku është vetin mas 5 vjetë, edhe do të kenë fat pacientët kosovarë që ta kenë një profil të mjekut si ju, në një të ardhme të afërm që të kanë mundësi të kryjnë kontrollat ndryshme në një klinikë ose diçka të ngjashme. Unë e shoh veten se jam në Kosovë, përmes globalizimit, përmes mjeteve të informimit, përmes rrjeteve sociale, përmes diskutimit të plot rasteve, thash që kemi shumë kontakte me shumë nga kolegët, dhe me pacientët direkt jam i hapur për të gjithë me aq sa më lejojnë kapaciteti im dhe ato mundësitë e mia. Mundohem të jap maksimumin, ka shumë raste që ju kam ndihmuar me shumë dëshirë, me shumë qef dhe jam shumë i lumtur që shumica prej tyre kanë pasur rezultate të mira, qofte unë, qofte kolegët të cilët i kam ordinuar dhe kjo është ajo me të cilën ne mjekët edhe kënaqemi. Kjo është ajo satisfaksioni profesional, kur një rast që në fillim duket i pashprehjes, që në fillim duket shumë kompleks, shumë i vështirë, në fund me durim dhe me këtë qasjen multimodale, ku të gjithë e kryjnë atë pjesën e vetë pak nga pak, dorë për dore, si e kanë gjermanët team arbeit, do të thotë si një punë ekipore, arrije deri suksesi dhe kjo është ajo do të thotë që përfundimi me suksesi rasteve është ajo kënaqësia profesionale dhe njerëzore që arrijmë edhe ne dhe kjo është edhe besoj ajo roli i mjekut e tjera. Okej, përmende në për që ka ke kalu në aspektin profesional prej shkollës mesme, fakultete, specializim e subspecializim, apo mendon që ke marrë tituj boll, apo ke ende edhe nej marak kështu pa plotësu në aspektin e shkollimit profesional? Na e thamë që mjeku është student gjatë jetës dhe nuk ndalemi lehtë në mjekët e kemi atë, jemi ndonjëherë ndoshta më të motivuar se që duhet. Jam në përfundim të specializimit të 4 nga mjekësia sportive dhe jam në proces të pranimit për doktoraturë në Universitetin e Greifswaldit dhe për nderin tim dhe privilegjin tim, njëri nga anëtarët e komisionit do të jetë një emër shumë i njohur që është profesor Frank Edelman në Charité të Berlinit. Dikur mësonim për Charité'n vetëm nga librat e kurset, ndërsa sot kam nderin dhe privilegjin që të jem nxënës i profesor Edelmanit, i cili udhëheq me ambulancën e specializuar në kuadër të Charité's për të gjitha studimet në mjekësi klinike, në kardiologji klinike. Kështu që jam shoh përpara që të mësoj nga më të mirët, kam nderin, kam privilegjin, po njëkohësisht kjo më jep atë motivacionin e radhës për të përmirësuar edhe më tutje, për shkak se jemi nxënës gjatë jetës. Okej. Mirë, cili do të ishte mesazhi që të jepje e donit nëse do të ktheheshe 20 vjet e prapa? A do ta zgjedhje çet rrugë të e ditë vështërsitë edhe në për shkak e kalu, apo cili do të ishte një sugjerim që do të jepi një 18 vjeçar ose vetës pas përfundimit të shkollimit të mesëm? Mirë, unë ndoshta kam pas edhe fat gjatë rrugës time profesionale, besoj që të gjitha nga pak kanë ndikuar
pak ndoshta ai mentaliteti jonë kosovar që kemi që nuk dim të dorëzohemi kurrë, e para, e dyta, ndoshta ajo që u kthyem në objekte shkollore në vitin 1999 që kishim si mision atëherë që të arrijmë majat dhe pastaj në fond sistemi gjerman i shkollimit i cili i ofroi mua dhe shumë kolegëve tjerë mundësitë për të ecë përpara, për të avancuar dhe për të mos të ndalur. Besoj që të gjitha nga pak e bëjnë atë punën e vet që të formohet një histori ndoshta e suksesi, sikur edhe shumë kolegë tjerë. Besoj që puna, përkushtimi, fokusi dhe qëndrueshmëria duhet të jenë ato të cilat duhet të eliminojnë të gjitha sfidat e mundshme, të mbetemi të fokusuar dhe të punojmë pa ndalë, se vetëm rruga thuhet një fjali thuhet që talenti dhe inteligjenca nuk mjaftojnë, mirë po duhet punë, përkushtim dhe qëndrueshmëri. Mirë. E tha për pjesën e pacientëve dhe mesazhin që javëllove, po dua edhe një mesazh për mjekët e ri ose për të rinj që dojnë me studiu fushën e mjekësisë ose dojnë nesër me qenë kardiolog, suksesëm, çka më orientu, cilat është literatura, cilat ata duhet me fokusu, çka pak më shumë i dhënë rëndësi, të di tash edhe një përvojë të jashtëzakonshme që e ki, çka ju kishte sugjeruar gjeneratave të reja që kanë filluar veç studimet në mjekësi. Fokus, punë, qëndrueshmëri, edhe mos të shohin sfidat si pengesa, mirë po të shohin vetëm si sfidat e lehta që kalohen lehtë dhe të mbeten të fokusuar te qëllimi madhor kryesor. Të gjitha të tjerat janë pastaj pjesë e kohës, mirë po besoj që me angazhim maksimal, kushtet po përmirësohen gjithmonë më shumë, nuk besoj që ne jemi të motivuar, ashtu kështu si popull jemi shumë të motivuar. Kjo është ajo që na dallon nga shumë popull tjerë dhe jam i bindur se ka në Kosovë shumë studentë të mirë, mjekë të shkëlqyeshëm, specialistë të mirë, kështu që besoj që nga secili aspekt vetëm është e shoh në përmirësim e sipër. Mirë. Për fund, para se me të falenderu për kohën dhe për pjesëmarrjen, a ki diçka për me shtu, për me rrëmbulaksu, diçka që nuk e kemi diskutu, ose diçka që po ki dëshirë me thonë për audiencën për fund, një mesazh, ose për pacient, ose për ata që na ndjekin. Edhe njerë ju falenderoj për ftesën, isha shumë emocionuar, për shkak të gjitha rrethanave, jam me kënaqësi dhe emocion jam gjithmonë në Kosovë. Jam nga këtu i përshëndes të gjithë, edhe kolegët edhe të tjerët, dhe ju uroj suksese. Mjekët e rinj të mbesin të fokusuar dhe të shiqojnë gjithmonë rrugët drejt avancimeve, ndërsa për pacientët fjala edukimi shëndetësor, jam shumë edhe me ata i bindur se çdo ditë më shumë po vazhdohet të përmirësohet edukimi shëndetësor, të merremi më shumë me vetveten, të ushqehemi shëndetshëm, të lëvizim sa më shumë, mos të pijmë duhan dhe të bëjmë menaxhimin sa më të duhur të faktorëve të rrezikut kardiovaskular, duke filluar pacienti vet, të bëhemi mjeku i vetvetes. Mjeku i vetvetes. Faleminderit shumë. Për fund e treguam një histori e cila ka fillu vërtet nga zero, nga bonkat shkollore të Suarekës deri tek udhëheqja e një spitali klinik universitar, siç na tregoi doktori, çdo gjë është arritur me një mund, me një sakrificë të madhe, edhe në fund rezultati po shihet. Kështu që faleminderit shumë për kohën, faleminderit shumë për gjitha, shihemi në emisionet e radhës.